PDK-ja e narase do të keni prova dhe votus e tyre mbrapa, a ju bëjnë të sigurohen, themi, se mund të përmbysni rezultatin e rundit të po? Diferenca është diku 1370 vota. 1370? 1370 vota, ndërko që Partia Demokratike po arrej saksisht, po e di që i ka ofër 5.000 vota, do më ka mbi 4.000 e diska vota, dikon rrëth 5.000-ve. Kështu që ajo e ban diferenca sigurisht. Alianca ka më pak vota, ka dikon 780 vota, po me gjatë... Vetëm që kë qëndrimi neutral mund t'i dërgoj votuset pra të kompi tjetër? Nuk e besoj, ne njëmë votusën e PDK-s, dhe edhim që ata shumë të afërt janë me ne, se sa unë tash dallon qasja e elektoratit në vitin për zgjedhjet komunale me atët e zgjedhjeve nacionale. Edhe zgjedhjet nacionale me gjatë e kemë marrë elektorat edhe prej PDK-s edhe prej LDK-s, po në zgjedhjet lokale është dëshira e madhe për me ndryshu këtë qeverisje, për me bo një ndryshim për vitin, dhe ata janë, ne jemi në kontakt përditshëm me votusin, kur thash me ardhme antarësimi, nuk e po të felin tjesh për antarësimi, po të felin për votusin e PDK-s, e që jemi të sigur që ata do të nëmbështesin në mas të madhe. 60% e votuzve nëse nëmbështetin, eve që jemi do më jemi fitus. Po që mbështetja do tjetë me e madhe, mbështetja e PDK-s. Do tjetë me e madhe mbështetja e PDK-s, apo rezultati më shumë se 60% për thoni në bagatash? Nëse 60% e votuzve të PDK-s në mbështesin, ne do tjemi fitus. Për rezultati nuk mund të thamë që do tjemi me 60%, aja që jemi të sigur të që besojnë fuqeshëm është që do tjemi fitus. Kjo është... Po rezultati nuk mund të themi do më nëse do tjetë. Ta ma shumë 52, 53, 55, a jam varë se me gjitha e kini elektorat që është që vjen për një kampi tjetër, nuk mund të themi me saksi, po jemi sigur që shumica në bi 60% e atyre votuzit do të në votojnë, kështu që... Po, edhe pak të kështu...